mund të qaj edhe më herë edhe. Jo, isha më herë, isha herë shumë. Shumë? Jam zhu herë shumë. Qa nga kjo, nga emocionet sot? Fëndoshte nga kjo. Në dhe ta shira e ditëm nga të rinë dhe. Mirë bërë që zjove, e. Dhe dhe dita fundit të. Po, mirë e zhu dhe. Në që është bota? Në që gjitë dhe bëjë gjumin të mamë, kurse ata që bëjë gjumin... Ka shumë sa kam folërën që do dalësh, për shumë tak dalën sot si zonja. Ja, ja, s'ke në bërë me dalë. Në zbesej se do dalësh. I thash dëgjoj, ishte ti me Glorin, edhe ajo filloi bënte po pastronte mbetjet e kalit. M'fal mbajmë atë. Djeki më pas shumë vështirë, ishte shumë agresiv ajo. Dhe unë mora çik personale me lopën. Nuk është. Edhe pse jo thash mos nga që nuk më ka pa. Unë mendova këtë, kjo tani Glorin e ngjev. E ka vrar këtë në 2-3 muaj, kurse unë i ri aty më masiv, u kupton se Gloria isha rrezik. Kam përshumë që dje ishte nervoza ajo, pikri se mua nuk më ndonde. E ti që i gjute gjithë kohës, asaj kohës? A shumë të duket, i thjesht i lën kohën shumë afër këta. Jo me dhe unë, e mbajta naja bile kohën dhe mi dorë për e këshu. E mbajta që për ta kontrolu fakt, se nuk e kuptojnë këtë që mund të ajo. A Lopa është kafsha me, nga kafshet me dhe bindura. Po më, ajo do në me kërë, unë e kuptojnë, do në të kërë e mbarë të kishtë miza. Do të kërë e me kishtë. Kur nuk mbushet shumë do thotë që nuk bëhet e rëndë. Po mirë. Kur lihet bosh është e lehtë fare pastaj. Barte. E kanë. Opa, këtë duket sigurisht i ka bërë para 700 vit. Që Brownin të ketë bë kakërdhita, këtë gropos, nuk e di. Valer, ti marim gjërat në? Po, okej, mjerni, ja se po të bikëm gjithë bashkë. Kur rinë shu tani, po me bëk shumë numra, se si mduket. Si si? Bë marojnë gjithë punët të rinë shu bëjnë numra tani. Aha, pra. Po gëdhel, dhe, po gëdhel. Kemi pra shqitje në vajza, ku po shkoni? Që është prashitje? Me që bëtë prashitja? Me sfurg, do thonë. Po, edhe me dorë mund t'i eqesh, po? Po, ato barat e mla, gjitha i nxirë me dorë. Ku janë, se mos për i qështë e nga bimë. Ja, këtu, ja, përshumë këtu. I kapë këshu. Se ti ishte këshu, ku t'a gjithë, po? Bërështë të mdaj heshtë. Bërështë të mdaj, a janë dhe këto? Bërështë të mdaj. Tire. Kjo është po, qitë të. Po, ja prashisë për ndimoj pak se në keni pak shirë me heshtë. Jëran gjindë të kësaj shoqës fatë? A përse kështë të gjindë? Robert të gjutëm, zdo shaka i ka kufiteve. Po bë shaka, që është me turi që më gjesë, që shaka? Unë po bë shaka së për të kuptu ti edhe sen se humorit, po... Bo e vlefshme për komunitetin, do mund partin qesh. Në janë shumë mirë. Tani, unë zdu me bëllapë, më vjen shumë ke, kam gjanë. Problemi është që unë po bëj shaka me një gjë që ti... Në janë po nuk bësh shaka me disa gjëra që nuk jenë djeni për shpar jetu të fodur. Problema të tani ti, se dhe unë kam halë dhe një se cika dhe vezë, dorim të ti qajmë kogë njëri tjetit, ti tregojmë të rritë. Nuk të asha si gjohë. Gjohet e tuajnë tuatë dhe mbaj personale, ku tu s'ka kufi, bla, tu nuk ka kufi. Ke kufi. Po, tu kur erdhe, ke pranu që ke ardhe një garë. Unë s'po flasë për garën, po ke pranu që e një komunitet. E në qëtë se cili bë këto turi që, unë se kam që e fare. Unë nuk i bëra që turi, se kam të në gjithë në zonë jam shtu. Po, me presion, kjo është presion psikologik. Unë gjithë më s'koni se unë jam keqë dhe ja u dhije s'juve. A dhe ty tani. Qetëso, ato bë, për jetën tënde, unë ta thash me humor. Që unë një femër që do ishte këshu kur nuk doja prozët do të. Imaginë ta kesh grua edhe të gjdo në gjest ke për plas fytyrë. Jo,
Jo, jo, do jesh briljante ti për jetën tënde. Unë po flas si baba. He he. Po, të, shko merë dukatën që duhet edhe pastaj hajde këtu. Ja, unë po të bëj drejt ditë po flas. S'ke çam lot ti mua, se s'pyes për njëri pa të punë, kam bindjet e mia. T'lash ti mua. Ku ka njëri që do më thotë mua çfarë të bëj unë? Unë jam njëri që zbatoj rregullat, i respektoj njerëzit dhe i dua, prandaj s'ka. Kur thua gjë të mirë ta marr. Po ne vetëm, ke kujdes. Ha? Po po, me kohën ta dhe jam unë aty, kujdesem, s'ka problem. Pa. Këto bë 50% që budgetet? Për i buçkos për? Ja. Për telekomandës. Për telekomandës për? Që ishte bërë po buçko. Që ka bërë buçko telekomandës? Ajo, buçko kështë zartë në falë. Se Valeri tha e kam bërë unë, po unë sa besoj që e ka bërë Valeri. Valeri të është parë, ka qëtë marë e Merita, në njërë kopë. Që është në Merita të po? Ku është Merita këtë lëshë shpi babukë? Në do të dali si antagonisë pra? E pamë dhe gjithë që antagonisti ishte, kërë hodhi Flori 6 metra në ajer, të shtyrja e parë, puna gjela këmba. Kur i antagonisë, dhe t'eshe qikë. Po pëse bërë atë? I vërtet, e kupto? Ndik. Kesh qikë ta katë, mas fjallëve. Po pëse thot atë e ishe e bërë anë? Jo, jo, e pamë kësa antagonisë ishte të sfida, the. Ne. Me që donin të përplasin birirët, e përplasin rënë parë, Flori, e ka të cikë tu e të ka që korbari. I ligështuar, kam qenë që ku ishtë të në emri të dyve. Së dhe, të shonë. Në bëkej den. Po, të parë, i varë që është të dhim gjë akonë. Si të duaj, që duaj bërë. Në bëkej den, që në moment që u thirë emri të dyve, se sa po këshim filluar dhe vetë po merja pjesë në... Në dyshtin. Jo, që të ti linit të budalicet edhe ta të kalim bukës e kanë gjelle, jo pajtimtar, ne qemi shok të tre. Po jemi jashtë të Albana prapë, s'ka gjë, njëse është mi jashtë, nuk është ashtë gjithë, nuk është... Nuk po thema të është, se kejtë dhe në thaj ligështuar, isha se sa filluan në shkonin gjirat mire, po kënaqishim tre, shkonin të stalla, të rinim tukë, kalonim në gjeset, të thosh që nga cmoje, edhe i thosh të aha, ti ma bëke këshu, sa filluam, po kalonim bërtet bukur. Nuk do të thot gjithë sepse a ishte bukur për aqë sa zjatë, e pasaj kalim të armë pushimi baronë, se me sot baronë armë pushimi, në kështë që do rikëllëm prap luftën, se a është i pa ndrejshëm, prap se prap ma të mendimi i ta, lëllu kotë, pa është se sa do që zbusu në momentet caktuar, a e prap se prap është bish, ka të mendimet e veta, s'ka gjeri që janë dëshën mendimet, që do që të takshilosh. Shpresoj t'ju vë një sfit që mu së vriteni fizikisht prap. Kryslisht për atër, se unë s'pa kam e gjë që të më bërë. Po për të dy më valjër, se dhe ti mund të vritesh. U i vrave duart i bërët sopë, u vrave të gjitha. Po të pjenë bërë, po më jo shumë që tush si aj që... Se e ditë pëse se dhe duart nuk mbahet në duart, aj mbahet në... Në tërë. E është më rëndësishme. Ti Albana, për kje e pikë të fortë në në tërë? Dhe të më testonë. Të gjithë me ndoni që në sfida isha i dobet, të sfida e fuqive të rëgova, s'kisha azim mangut. Po, për sfida e ko e asaj ishte në grupë, të qojmë në sfida individuali si jo. Me një të fortë. E një mëse të mirë pritur. O, të lutëm shumë. Mere nisin, si do ndjeshe për shumë nëse do ishe në sfida? Se Reno nuk është nuk heqë dorë për të kolaj. Shku si i vogël, po gjemë në bandë madhe. Shokë, ku t'i gjojnë shkëtë? Se mes në dyve, ajo mbetit për të parë, pëse si dhe jo të mërë njësim. Se mes në dyve qa? Pas në të kalem mund në Flori, një eliminohet tjetëri. Po është në karë, mbetit një të dy. Mund dalim bashkë në sfidë. Në këtë? Ne, unë dhe ti. Jo, më që më ka mundë se unë iku me Florin, unë le Florin të du. Të le zotin këto. Ju le zotin gjithve.
po mirë me keni bë spezën, asë gjë nuk kanë shtëpi. Pazarin që keni bë. As fruta, as Nutella, as patat, as lloj gjoje, ç'a spezë keni bë? Ma lësh? Lei fa, bej tris. Dhe tris, dhe me tris i forci. Do ndim vele? Po, nëse e ndesh. E se ndim moj, Andrej. Ti është në një vashë pak për lukën. Ti është duhet të kërkosh në njërë. Majer, për qënë të kërkosh në gjithmonë? Se në vajtë të mbaj, unë edhe i dhe në. Kua din se mund t'jesh i do vishëm, pa që në vajtë të kërkosh. E të ndeje të ngërligu, unë përtem do ndim, dim të mu i do bishëm. Arpushim, Gjuna, dherin da ka arpushim. Jo, më arpushim i maroj. Maroj? Po se më zëmëtoj një para shpidës. Qa ndo me ne? Why are you turning your back on me? Yeah. I want to watch. Fort. Fort, fort, fort. Save the door. No fort. No. Ama ka lezet me po shpejt apo cukot jam te po shpejt. Jo, jo, bëhet më mirë kur bën më shpejt. Mund t'a provoj pak unë që kam 10 ditë. Po, po ke bëdhe sërvidjen. Shikondoshe se e kuptoj që këtu bëga fitness. Jo, fitness. Kam 10 ditë, më kam marrë më halin. A ti me ashtu të parë të rranë të shpërë. Beso. Si ishe fjallë me... Beso. Dhe me pak me të rëzumë me dorë. Si ishe fjallë me përdoj mu si lodër. Kusht të bimë një zullë, kusht të përdoj të si lodër. Pse më të shpejt e loku nuk është shpejt? Jo, jo, është lodër pra, ajo është lodër, të lata bësht si lodër tërë. Ta bësht si lodër këtë? Të luash. Kjo nuk është ajo në parë unë që të bëjt gjatë përse... Po, po, gjatë përse do të kjetër gjë, dhe lala është në ishtëm. Po, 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 po. Jo, ke përmë nga dalë. Pa përse më ta, përse më të shpejt, kur është ka dalë, përse më të rëgjën drejt. Jo, jo, është njësaj si shpejt nga dalë. Po, është të gacë më Roberti, se njësaj si nga dalë si shpejt, ja. Si si ta zbudhi? Kjo ishte zbudhja. Në që vetëm pëndodhi në një emergjensë, dhe dalim të dy të punojmë. Për ndryshe, të gjithë kanë harruar qa lexon, lexon njëshi, duke lexon kërje punëtori. Që se zgjidhem unë, do rivokoj të gjitha të drejtat e njëshit që ka pasur Buçko dhe Gjesi, 3 ditë para. Ata por se si në qa të doni dhe vinde në sekundë. Madje kishin zgjodhën dhe kamariera mua dhe Nikon, t'ja usidhim ushqimin, e donin këtu. Pas me një mundimin të qojshin të amajnë në pjerë. Se kanë përshuar ka qumë pra kërë fërën? Sepse kanë arruar ta, ja budalej të gjithë. Shifësirës, si nuk tanë sot, mëse ne i prapërsh next week. Êshtë ka që afer të finale që, oh my god. Po duhet të përpikesh me shumë pra. Si, ta, duhet si? Like Roberti ka tash, zdo me dal as para Roberti, zdo me dal as para Himit, zdo me dal as para Gjesit, zdo me dal pak të në këtë tre. As para Elcës, as para Glorjes. Jo, pak të në të tre. Po diskutoni beri sa zemër thyje që është njëri nga ju do dali sot, e do ri i mena. Se besve që do ri i mena. Mena dikin Arameras me Valje. Jo, më Valeri të qenë Aramera, s'prap Valeri të qenë kështë, të qenë të komporsende. Apo e nule të ashtë edhe ofendove, të qenë të ashtë shumë. Ose të qenë të cëja, të qenë të ku këtu afer që të vi prap. Mos kam të qenë të rinsaran. Të cëja ka pëshesën, pap, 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 lak i gjithë katin e parë. Kuptoj sa me zim pritit në bani këtu, nga kje që thoni. E një shumë dashur. Përënësishme është që kushtë që ikën nga ne, do t'ju marrë me rallë gjithë, gjithë këshu, rështore. Të ta dini mirë. Se keni nejtë si qëllëgjin dhe tani, po... Së rjetë më si qëllëgjin dhe 20 ditë të radhës. Valle, nuk kemi ndinju si qëllëgjin. Si qëllëgjin, jemi të votuar nga publiku.
Lumë për publikurës, po thema zhje. Ti mos u shqetëso, mos bëshë. Jo, shqetësoj për farë, s'kam dalë asë njerë në asë qiloj sfide. Lumë ne për ty, që të kemi, që të kemi. Jo, sigurisht që lumë ti për mua. Po pra, po mos isha unë, se emision do kishte 12% më pak audiencë. Që fëse ty të eliminon Klori në sfidë, unë do e le sfidë në Kastilejzve në bashkë në Ramerës të eliminojsh ti. Po, a? Në Ramerës? Në Ramerës? Në Ramerës? Në Ramerës? Në Ramerës? Mirë, malë gjerë edhe 2.000 këtë, nuk më si shëllon pare. Më përqenë shumë si dhe... 2.000 shëllon mere. Po se që kam përshtypin se do të kisha mujtë? Mujtë, ti mu, me vota. Po ashtu si do të marrë dhe programin, si që kam tëmë. Programin e ketë, programin e ketë marrë, për përha. A, ta. Programin ke marrë punë, këtë marrë. Më se shkëm një. Hapin e këto janë. Ka bërë audicion me gjithë karakterit që bëjom. Do me thëmë me imiton dhe mua. Po jo shumë mirë, se po të mimiton dhe shumë mirë, mund t'ja gjenim një vënd, si vlaj binjak, ku di gjonë, kod më t'a fusin, kështu t'a maskonin, dërinin, pak pavëve. Po si... E ke mbajt e qeshur në këshu me zore, i tha Turi. Se më s'me takon dhe t'flisa, se po më mimiton dhe mua, i tha Turi, gjoj, tha. Ti po bën Albanon, i tha, po jo. Po, i tha. Po pse duhet të marrë ty në punë, i tha, kur kam Albanon e vërtet. Unë t'ma shpegosh, i tha. Se unë e bëjmë mirë, tha. Ishte i vetë besim dhe ashtë zakonsh, unë e bëjmë mirë, tha. I thash unë, pa tje, i thash, shiko, po të kështë arë, thash, filloj e audicionin, unë do bëj Albano, në më mirë se Albano, thosha këtë fjallin që të thash, me këtë vetë besim, do të menin direkt, s'ke nëvojt bëj audicion. Vetëm nga vetë besimi që ke. I thash... Filluam qezi, po. Mëse kështë emrin Valer, kështë erë dhe në bërë? Mëse merë dritën time, po të se ishte, ishte diskutimi për mua, mëse merë kohë nga koha ime. Dhe po flisim për performancën time, se për performancën po i kemi parë dhe i kemi stërë parë. Unë këngën time... Dhe nuk presim dhe gjë të rejnë. Asë nuk... Biles nuk kemi parë ashtë qërekun që a kemi pritur të këty në ferma, se e habitur duke fletur gjumë dhe duke mos bërë punë. Mirë. Kështu që kemi të kun tani, se është më rëndësishme se sa pjesa jote. Kur të dëgjosh, kur të dëgjosh sa zera kam bërë për këngën tënde, asë për këngën... Jo dhe sa bukur i kam bërë. Ta kam zbukuru më këngën më dreqë. Dhe dëgjosh do më thuash vetë bravo. Unë të kam dhenë atë titullin. Po të atë dhe gajdo bishumish. Po t'i pëkja thënë, meritoj e qmimi, kështu që jeni në regullë jemi bashkë, jeni dorëzumë. Nuk të kam thënë, meriton qmimi. Ma ke lënë qmimi ndarë. Të kam thënë, meriton qmimi në mirë sjeljes. Jo, më ke thënë, nëse fiton në fermën, e ketë merituar. Po, nëse fiton, e ketë merituar. Ka që kam dashtë, në fakt. Jo, më së duke si shenjë në që lamë të mire, i kam mërë së duke... Jo, si shenjë lamë të mire, dhe gjë, ta kësham tjetër sens kuje se... Duat të balë me të bishën herë, duat të shkatroj sonte. Do të copë, do të bëjtë copë, ashe, do jemi pa më shirëm të adish. Do jemi pa më shirë shumë. Të qikë plantacion? Plantacion. I ka. Plantacion, moj? E, a jemi për... Mendoj që nami për të lëve është. Ta bëjmë të mamë, si më thëmë po? Se mos më ikësh, po mos më rrishë tu pas taj, mësoj mi keqë. Po mi flori. Po s'ka që të bëjmë... Po është vapa manë të keqë e mlaj. Duhet presim darkat. Vapa vetë vashtu kalohet. Për ndryshë nuk... Qa thua mërë që bëjmë i sauna mërë valet. Po provoj e pra, provoj një herë dhe a do ankohesh ma, po s'do ankohesh. Provoj e herë. Hajde, më rrëkash pësinjësh. E, ku vetëm? E, kemi një mabet lënë përgjysë mune ty. O do ndodhi në këtë edicion, ose do ndodhi kur? Haj. Po eliminove do bim sot. Me ta mamë. Për kokë mamas. Mos bëjmë bëjmë o rrët. A do apo jo? Dua. Të kam zonë bëjmë mamanë. A kujto se të rishim nga sfida, mos më bëjmë se bëjmë gazi botës dhe e bëjmë, a mërë vesh? Po dhe unë gazi botës bëjmë dhe e bëjmë. Mos më ashu. E bëjmë se rezi? Po pranoj. Uf, së pranoj, që që keme të në? Nami për të lënë është. Dhe mua pasaj aty kështu kryç kështu aty të që në hyrje të... Sa të vesh? Në shpi jo e jo që moja. Shpi jo e jo, po dhe të puna që ke pak shanse të rishë të zyra pak shu me gurin që. Si e mi, qap. Shtriu dhe ndëro për mua. Ja, po shonë e janë ndër kështu me... që më forcojnë muskujt dhe që e shëmë këto. In Flori we trust, të kam bërë veshti papa. Jo më të ashtë veshë për kukurë. O Valer! O Valer! Hajde shive ku shkërcen vërtet, hajde. Shive ku shkërcen vërtet, hajde. Qa do bëjmë? Le të zopë. Sa të shko ka fundi? Hajde kjo. Hajde guqe. Këshu, e! Këshu vishen i në kuqovë?
Na, një nga reqë, prit, mos ik, mos ik. A? Po pra, për e për. Për e për pra. Falemde. Sukses i sot. Falemde. Shumë që i dronë Valerit e gjina. Atë kam sënë që... Atë kam sënë që shokë këtu do bënë fansat miqë. Valer! Jo, Valerit e gjina. Ka duke që jemi partirin të ndërë. Oh, me Madalena. Shishi, pas kanë dherë me mu shpirta. Po pra, po si aqë i bukur o flërë, si e, po hiqo. Po, me Madalena është. Madalena. Po, sot, pas kanë dherë me mu, po si aqë i bukur o flërë, thëmë. Aplone! Hajde, Valer! Nuk e di, hajde. Hajde, Valer. Hika, dhe da shikur shumë. Hajde, shpët. Bravo, Valeri. Bravo, Valeri. Ti e shumë tuar. Ik, ik, mos merë nga koha ime, që jo, në mendim të tuar. Dhe ikër, akoma dhe kur vjen të tuar. Valeri dhe Flori sot për ara me eras. Faleminderit për njeriu që jetë. Të dua shpirtin, forca zemra. Forca zemra ime. Faleminderit. Dua shpirtin. Ishte ka shumë. Nusja. Dhe të organizoj. Çoj një pyetje nusës. Ne kam vëllu. Gjaj. Ashtu më bashkë dritet. Edhe pak. Kam shumë i natë të investimet për gjithë. Unë kam thënë, kur? O e merë, do më thënë. Ajo për më habitë. Ska gjë, ajo. Debulesa e një femre që t'ka njëriun e jetës vetë, është justifikushme. S'ke përvu dorën ti me komë. Të rafsh në mua, si t'je qumo. Valeri e donë qështu. Qa? Qështu e ka marrë vëmendja. Qa vë të Valeri? Lejme se Valeri është qënë i mirë, qa ka përshkët Valeri? Jo, nuk jam të thonë se nuk është qënë i mirë, ama Albano është të thonë e kuptonë që në më djenë keqë. Kush? Për kë? Për Valeri. Normalisht qava me lotë, mas kam qabër lajnë tima qënë i mirë. Qava me lotë, më mbush zëmra. Si kisha, ishë vetëmi që s'ka takuar, unë ata e Marina ti do t'ja japësa. Po, fix. Është vetëm që s'ka takuar asnjë nga shtëpisë, asnjë surprizë, gjunaf këtë zotë. Po. E ka masakruar, sa ka sakatuar, e dunë të ishte vëllia që është babai i dy fëmijëve. Atë po i thosh. Në një vend të vogël që ikin në shkollë. Atë po i thosh, më atë po i thosh, atë po i thosh. Është babai i dy fëmijëve, është burri i gruaja, ti pse ishte gruas i ndjen, është ka prindrit aty në shtëpi ai tash. Ama çeli edhe ti si kishe luajt atë lojë, ta kishe bën një ty, nuk është kundër Valerit, është kundër lojën e Valerit që ka bën. Jo, thot po ti ishe siç ka qenë Valeri në fillim, ishte bezdisëm, i bezdisë të gjithë dhe i çuditshëm. Jo, bezdisëm, ishte të bëni i çuditshëm. Çuditshme, po. Normalisht kemi merri atë. Ati shkon, mund të shkon, ty s'shkon. Nuk, ati shkon ajo gjëja. Ajo kam thënë se do dalë të kthehem vinar. Ka bajnë një jashtë. A, shë vjetë në Instagram. E, ta kam bjetë cakë. Shëtë i matletet për dorë me ta kam bërë. A ka follow të pa? Sa të dush? E, sa follow t'i kini marrë, bla. Na, minë, a, se jo, në. Kujnë asam bashkë atë herë, beb, ishim pa shumë protest Miledi. A, po. A, sku të Vision Plusi, nja 30 dheta me pankarta në zini Gjonisi. Ne kam sërëzisht, ka mërë besë. Për ku? Kër është do me ty? Me ty. Kër jam zanë me ty? Mileti është qurë protest, shku para Vision Plusit gjithë me bankarta, me tabela që shtu në zini Djonisi, në zini Djonisi. Dhe të mbosë? O, e mjiko trunë, e vlako, e kam pasë që ka në bo, mjiko trunë. Si po e në zini Djonisi? Zini Djonisi, në vlasë që ka bo tip negativi, tipike që shtu, ku të është njëzës jam negativ. Po si jam?
Kur dola prej këto, hipa makinës, disha mi dha makinës. Për të madhe i zërë, hipa makinës, hipa makinës, për këtë natë, hipa makinës, i futa gajë, zbëjta në toki. I thaka ti shoku, ti e piti ofa, i thaka nëse përbërna e aksidenti, ta. Zvoglot bebe asynit, të pa, kur rrina bendet në bëllë, ra? Zvoglot bebe asynit edhe, kur e merë telefonin, dorë, duke telefonin, wow, hip makinë, duke të rruga, wow. Allaj, fama on top, keni përdal, keni përdo abit, ja. E kam se, gjithë. Maj pakti, 100.000 follow. I ka marrë plus, maj pakti, maj dopti. Kur dini, keni përdo abit, me që, ovla, me që nësi shakë thëmë. Shënet, ja, ti marrë një 100.000 tjera, ta, jam regull. Shke parë Instagram, e parë. Jo, ju sa, ja. Unë ta kam përë një Ha? Helikopterin. Qëfar helikopterin? Jo një si të kapur. Aja solonë, be. Ah, po, aji helikopteri që ishte fantazëm, që nuk mundemi me e pa. Helikopterin fantazëm. Ah, po, po, po. Mire, kësë ka nevoj fare. Në zhullat që ti jetë... Në mjesë në uri këtë shumë jonë. Gzuar, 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 gzuar. Tutorë. Tutorë që Allah. Gzuar. Unë zefë e unë zefë kjo. Unë zefë, ja. Ma betë koti farën, po bërë. Dali që me bëjë që më vjenë marë edhe kur fillan e fletë. Kur më afrovatë. Po e ka këshu për vëmëndje, për gjëra shumë. Nështë taktikë këshu për të futë, për të futë, për të kapë terën. Në zori Baby G afishek me një sprovë sfidë. Si zë? Ajo kryefërmerja që ishte më përpara. Po? Kishte një sfidë me të, në zori afishek jashtë. As në start e la. A ka ndodhë dhe më të një sfidë? Po, po, e ka nëzirë jashtë. E këta u Rëzana me Hajmalin, që sori Hajmalin që kemi ne. Po? Ajo eliminua edhe e i dhamë nësini Hajmalisë. Në mbohë, sa të unë e verita? U zhgënjëva shumë. Kënë që melë se melë. Se unë fole me superlativa, e për të edhe që ndodhë ishte shumë shumë të vërë, për shumë. Jo, jo, e në rejkë me superlativa, se ti fletë në këndërshëtrimi që shikon ti që... U fole me superlativa, unë fole me superlativa. Pa, atë po thëmë pra. Ima unë e më rejkë, se unë du me e vjërësu, edhe s'ka problem. Pa tjetër. Problemi është që tu... Sa ndodhë ishte qikë shumë të vërë. Po më ndihemi në këti sigarë, pas jemi se t'i këtë e prena për sigarë këtë vërë. Ky që ka rrë që i këtë anjme tjetë. Albanë, bravo. Albanë është një nga aktorët e televizionit ku se përdojët për... është në pjesë e spektakle të humori që kanë qënë mesë shumë ma orë përve tjetë. Duhet lakohet, duhet mirë, që ka marë. Këtë gjënë, unë përshumë, nuk i kam gjënë. Ka ato traumat e veta, gjojt e veta. Se i ka treguar të dhe për familjen se e për tjatin që është ndarë për nësë në moshtë. Ose këtë në abuzime, nuk më kërësën këtë, se se cili ka i sërë në vetë, po. Po, është në shpinë e vetë, është media që e ka rritë, e ka ushqy, e ka ndimu papërësisht. Ako më më kejtë. Se është një media që... Ako më më kejtë, më këmë ndodhë sa dushtë. Po s'ka gjë. Problemi është... Ka vëmë për gjithë, se është në gjithë. Po jo, për jo, s'ka shumë, nuk është shumë. Po dhe i kjo, ko kafe, t'i bjako... Është mirë si edhe, mos më ndalë për të... Po ko kafe, jo, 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 Si kur në shpia, si kur... Disi që puna, seriosisht. Pas fillu me maru dhe sheraja shpizë, si që... Qërë i dhe... Maru dhe... Jo, seriosisht, filloj të maru sheraja shpizë, si qas lek. Lek, lek, kam u dhe për sheraja shpizë dhe, po filloj në maroj në dhe, pagu i mui, pagu i dhe i mui, maroj në lek. Po ti ishe vetëm të ditë? Ishte dita që e erdham... Për 3 ditë që këtu marrë dhe qëraja dhe shëqy zonë që erdhe. Në 20 ditë rri, boj planit që të boj kur dalja. Ka lezat të menë, dhe harobi buk, gati, gje buken gati, krevatin e... Krevatin e rëgulloni ju, robat në... Kjo gjule ka, kjo përqe e pakon. Ku jarë ta? Në pumë. Kam kamera malli medalja është. Ka
ka marr malli e ma jemi kaq afër finalit tash që nuk kisha ardhë gjuna medal tash. I want to be in the final. Jo, mos pa tha medalën, dha. Jo, mos ku medal. Jo, isha me fabon. Se medal ma nuk të regon ma ka shtë mirë. E di. Po ndolla dhe zu me zita më një këtë runi. Nuk mujta më thash, ndolla. Në pyre ljote. As nuk di që një herë, as nuk du. Ndo vetëm miri. My man said no to 100k, fuck this. Sa dola ja është, a vla, shkoba që këto tu halakat, dhe që kur fillova të minu i që mi erë. Që mi erë, që mi erë. Në tesha gjumë natën, viti i za natën, a vla, ku ishët. Që mi erë, të teke dheshin. Që mi erë. Ku janë lek, që mi erë. E së vetën kur ke dala u zekë, si kam të si, aj, the winner ka dalë jashtë. The winner, pa ta nuk e dimë. Jo, normalisht nuk e dim, po